Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Shumë njerëzve u jepet kohë nga dashamirësia ndaj tyre, ca të tjerë mashtrohen nga që umbulohen veset dhe mëkatet. Po ka dhe nga ata që dashurohen me vetveten nga lëvdatat që u bëhen, Zoti nuk vë askënd në sprov më seriozisht se sa atë të cilit i jep kohë.